Perry. Bon pour Dapperton, Perry, Rational, Tite, le Tite. Është një nga lojtarët më të mirë të PS në edicionin e cilën të gjithë së Balkanike. Perry, për tre, Isak, Perry. Berisha duan mbrojtjen e Perry shumë më i shpejtë. Asistuesi më i mirë në pjesën e dhe të danishme të kësaj gore. Perry, të timi ti, tret me rovë. Smith. Perry, tani nga gjusëm distanca, bukur, William Perry. Ika ti e një...